Bëhet një njeri thuat, erë të Omer ibn Khattab, ankohet për fëmin e ti, dhe mos respektimin e gjallit të ti. Dhe Omeri efton gjallin e ati që prindi që ankohet. Dhe ki gjalli i thot Omerit, ja Omer, a nuk kena dhe ne fëmit hak, pasi që prind kanë hak, na nuk kena hak, ka thonë keni hak. Cili është haki jonë? Tha haki juaj është që mi asgjedh nonën. Haki juaj është që mi asgjedh emrit. Haki juaj është mi amësu Kur'anin dhe Islamin. Tha po ki baba jam që janë kohët asë njënën për e këtinve se ka bo. Tha në nënteme ka qenë robëresht të një zjarë pucë, e ka ble me 3 dirhem dhe e ka martu. Tha baba jam, tha s'ma ka zgjedhë emrin. Tha që ke emrin, tha bumbar. E këshirë Omerit, tha bashkë për bumbarit, po të pritë të respekt. Tha baba jam, s'ma ka mësu dinin, Islamin dhe Koranin. Tha Omer ibn Khattabi, o ti prind që ankohesh për fëmin tanë, ti hakin dhe të drejten, endes ja ke dhonë fëmijës tanë, që pe lip hakin tanë. Pra leo të ndërsh, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na mëson se kanë të zgjedhni.